Si mund tjetë e qetë kjo opozit? Si mund tjetë i qetë një kryeministër që ka 6.000 familie, ka 6.000 shqiptarë të zhdukur? Si mund tjetë i qetë kjo parlament që të shkon mallin e komitetit qendror të partisë që kanë 6.000 të zhdukur dhe nuk e kanë hesap fare që të merren ti rehabilitojnë? Kosova ka 1.200 zhdukur edhe çdo ka ditë kujtese, bën të gjitha homazhet, i nderon të gjitha, Shqipëria jo. Shqipëria është vend numëro vetëm për pushtet politik, për korrupsion, edhe për të parë hatin e politikanëve dhe as pak për të shërbyer shoqërisë. Unë uroj që thirrja juaj të jetë dëgjuar nga kjo studio dhe ju uroj suksese në vazhdim. Unë i falenderoj televizionin tuaj dhe u bëj thirrje gjithë televizionet tjera, shërbeni mbrojtjes drejtave lirive të njerëzit, shërbeni kushtetues vendit, denonconi çdo ditë vendimet politike, pazaret politike, se ato e dëmtojnë demokracinë, ato e dëmtojnë lirinë e qytetarëve. Ju falenderoj. Faleminderit.